Armir Grima do tjetë të rënjëri ri komtare së shqiptare të femra dhe pas dërheqje së të altin Rakthi sot është prezentuar zë i ti. Në orën 13.30 në salën e konferencave të Federatës Shqiptare të Futbolit është zhvidhuar një konferencë për shtyp me mediat. Zë vëndës e shtypit Jona Dervishi ka prezentuar të e ri Armir Grima dhe ndimë e ti Vjorensin Sinani. Ajo fjidhimisht ka vlerësuar kontributin e dhe nga të Rakthi dhe staf i ti gjatë Më pas dy drejtuesit e ri të pankinës së komtares A të femrave, ju anë përgjigjur pyetjeve të gazetarve. Armir Grima dhe Fiorencin Sinani janë dy ish futbolistë të njohur të vlasnis të aktivizuar edhe me ekipin komptar, i pari portier dhe i dyti sulmues dhe golashënues i njohur. Prej sot ata do të marrin drejtimin e skuadrës kuqezi të femrave.